Demonstrata antikomuniste 14 janarit të vitit 1990, e cila synon të rëzimin e bustit të diktatori Stalin të vendosu në qëndër të qytetë të shkodrës, u përkujtu asot në kushtet e masave të sigurisë për mos përhapjen e Covid-19-ës. Disa nga organizatorit e të kse njarje të cilët u arrestuan dhe vojtë të ndënime në burgjet e komunizmit, u shprejen se 14 janari i vitit 1990 ishte dëshmi e revoltës e popullit e shkodrës kunder diktaturës. Në 13 në darkë, u një 5-6 për një herë, që u me nëta jena si organizator, por të në shkodër organizator është vetë popli. Nuk është gjerë gjë personalisht, asë x-ja vë epsiloni. No, u arrestu, në me të më mërënë, më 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 këtu popli ishte se civilizu dhe dolin para bustit diktatorit. Njërë po atë kështë disa pika për të lezu edhe një raport për gjenën ekonomike, bravo për të rëzohë dhe busë të instalinë. Ishte sigurimi shteti dhe policia politike që ndaloj më shumë se 600 prej demonstruazve, shumë prej cilve u arrestuan dhe u burgosën në burgjet e komunizmit. Ishtë pjesmasit në demonstratën e 14 janarit, thonë se demonstrata që sënoj rëzimin e busit të Stalinit, ishte shfrimi pak nëjësis populore ndaj daj varfris, lunës dhe përsekutimi që ushtron të regjimi i kosë. Kështë dhe valdi, flamur i rinë monaj, ka kone suplina, dikonin margjini, kanë marë kontakte me ambasadorin Gjerman që është me datën një mletë. Organizimi ka fillu që në djetorë. Ishte ushqimi si mërshim nga zanja Amerikës ditë natë në përpodrumet e shkodrës, Ishin përsekutimin si këshimësu prej viteve të më hera par në historinë shqiptare, pas 45 vjetë e diktaturë që u arrit një goditje këmë në regjimi komunistë. Por disa prej organizatorve të demonstratës e 14 janari të vitit 1990, shprejen se e ndër nuk janë përmbushur idealit për cilat ata luftuan duke fajsuar për këtë politiken e 30 viteve të fundit. Kena luftu që njërzit dalin në ditë dhe të ikun bush, bisha komuniste, aja ditë nuk erdi. Absolutisht, jam tretësisht i paknashën për 31 vjetë. Me 14 janar të vitit 1990, qytetarët e shkodrës nuk arritën të rëzojnë busin e diktatori Stalin për shkak të masave të forta që kishtë marë policia speciale dhe i sigurimi shtetit. Por në gjarja pati e të gjërë dhe detërojë regjimin e kohës që disa muaj më pas të heqë busin e Stalinit nga qëndra e qytetit e shkodrës, për zërin e Amerikës nga shkodra pëllumësullu.